këtë letër i e kam drejtu pjesësime të dytë. E kam nda vetën në dy pjesë, sepse jo gjithherë jemi të një mendimi me vetë vetën tonë. Dhe të të kemi ndryshim në atë qëfar duam dhe në atë qëfar bëjmë. Shtu që ja kam adresu pjesës time të dytë në ato momente kur kam pasë kundërshtime me vetë vetën. Me knaqësi po paqartësi edhe ndoshta më zhdash një dozë tepër e madhe guximit për ta materializuar atë çfar po duhet materializoja. Po i vendosi një palë syze sepse më zhdoi domosdoshmëri si mosha e bën vetën. Me syze edhe po mundohem që ta sjelli tek dëgjuesit e juaj në mënyrën sa më të mirë të mundshme. E dashur gjysma tjetër e bekimit. Po të flasë nga një distancë e gjatë kohore. Ndoshta sepse nuk isha guximin të bëja këtë më heret. Atëherë, kur në jetën tonë ndodhin ngjarjet dramatike. Duke qenë pjesa jote e ndrojtur, e përmbajtur dhe fatmirësisht e vogël, shpesh herë jam strukur në një qoshe dhe nuk kam pasur guxim të ndërhyj në vendimet jashtëzakonisht të mëdha, të rrufeshme e kokëforta që për ty ishin krejt të thjeshta. Apo, së paku, ashtu më duke i mua. Më kujtohet dita, kur nga përndjekja e pushtuesit serb, u detyruam të lëshonim vendlindjen. Jam i sigurt që mund të amarrësh me mendë se për çka do të flasë. Është një nga ato rastet kur unë heshtja për balë vendosëmëri sate. Në momentin që vendosëm të lëshonim vendlindjen, e bëre një premtim të madhë. Ende pa unisur, vendose që një dit do të ktheheshim, pa tjetër. Të them të drejtën, për mua ishte vendim absurd, sepse nuk po iknim nga dëshira, por të ndjekur nga pushtuesi, ndërsa liria nuk dukej në horizont. Ku do të ktheheshim? Në gojë të ujkut? Por ti, si kur doje të më gozhdoje çdo dyshim timin. I morë këpucët me të cilat kishim shkuar në Gjermani dhe i vendose në një dollap. Këtë akt që mua ende më dukej më shumë emocional se racional, e shoqërove me premtimin të mërësisht të palëkundshëm, të rëndë si plumb, se pikrisht me këto këpuc do kthehemi në Kosovë. Madje ju vure edhe emër, këpucët e kthimit i quajte. Dhe ja sot, kur po t'i shkruaj këta rreshta, u bën 6 vjet që jemi kthyer në Kosovë. A dit ilustrove këpucët plot zel, me një pamje prej triumfatori, i mbathe dhe ashtu si qishte zotuar, u nise me to në përmbushje të premtimit jetësor. Edhe kësaj radhe dole fitues ti, pjesa e guximshme, optimiste e bekimit. Ajo që duhet gjithmonë të dalë triumfuese brenda një njeriu, nëse ai dëshiron të arrijë diçka në jetë. Dhe për këtë e dashur pjesa tjetër e imja. Jam shumë i lumtur. Jam i lumtur që heshta ditë dhe shumë herë të tjera. Jam i lumtur që dashuria për vendin ta mposhti lakmin për të vazhduar ngjitjen në majet e suksesit që tani më veç i kishe ngjitur në një lartësi të madhe. Ishte një dështim i bukur i dyshimit tim. Edhe diçka, kur jemi të heshtjet e mija, dua të ta kujtoj edhe një rast. Një heshtje vërtet të guximshme ndaj një guximi të frikshëm. Një rast kur unë dëshiroja me shpirt mundësinë që të hiqja dorë nga ti, por ishte e pamundur. Isha ngujuar në një trup me ty dhe isha i dënuar të vuaja vendimet tua. Isha i bindur se kishe kaluar me njërën këp në terenin e qmenduris dhe unë djesha i pafuqishëm të tërheqja pas. Edhe një herë arrita ta bëja atë që di ta bëj më së miri. U struka dhe mbylla sy e vesh duke pritur në ankth fundosin. Po flas pikrisht për vendimin tënd të çmendur për të dhënë dorëheqje nga pozita e menaxherit të 360 punëtorëve bashkë me mundësinë që pas 2 vitesh të bëhesh menaxher kryesor për të Republikën e Bavarisë, ti marrësh nga arka e kursimeve të 7 viteve e të futesh